i kryetarëve. Kështu që kjo, ajo që është rëndësishme dhe që Zoti Basha edhe kësoj dje, është që krahas gjithë metave që kemi pas në atë një parti e cila nuk ka qenë në fakt demokratike dhe ai vetë dje e pranoi se Zoti Basha në fakt ne duhet merremi me atë që ka bëri kuvendi dje, jo me gjërat që kanë shkuar. Pra atë që Zoti Basha bëri që falenderoi gjithë ata demokratë të cilët për dy vite kanë besuar se kjo është rruga e tyre, që pranoi gabime. Jo, një sekond. Jo, që i falenderoi nuk është lajm. Dakord. Jo, jo, ai është mirënjohje dhe jo se do mund të bëj, një lider mund të bëj se quan veten Zot. Është detyrim. Dakord, dakord. Një lider mund ta quaj veten Zot dhe nuk e quan fare. As ti falenderoj, as ti thot gjë. Ndërkohë që pranoj gabimet dhe pranoj që ka marrë një parti demokratike totalisht, një parti jo demokratike me kusure dhe hije të cilat e ndoqën deri më sot ku deri para dy vitesh, domethënë, edhe më tej. Po, që fokus e jemi limite, 1-2 minutë për ty një analizë, një pyetje për zonën Karabina për të mbyllur se jemi për të çdo limiti. Tani për ato që pite pe mund tani po mbure limite, do të vazhdoj zonjë, se do të unë jam i shokuar me një minutë nuk i them dot gjithë. Okej. Okay. Flas pra se. Jo, jo, se, jam aq. Vazhdoj, okej. Okay. Zonjë, u prisja tje nga Kruzi Basha, edhe e gjitha të problematik që ka sot për tjetë unë e tjetë, që unë e quaj të shpërtalëtor, a i minimumi mund bënde një kërkim falje, po jo në të rëpë që pritë. A i në farë duhet të tregohë në demokratëve dhe o prinë të fikë se si u bë kryetar për parë nga Berisha në vitit 2013. A i duhet të tregohë të marveshjen me Edi Ramën 2017, në ato 4 orë, që akohën e nuk e dimë se që ka të të duar. Kruzi Basha duhet të thoshte, jo të kalon të minë fjali që partia ka qënë e kryetarit, po më po e kryetarit ka qënë, e sali Berishës. Por në e trego ti në vitet, në 8 vite e 4 muaj që drejtove atë dublimin që të bëndë Berisha, në e trego konkretisht të bëri. Atë që a i mori si vendim për përjashtimin e Berishës, duhet të trego dhe se ajo është e qarqe, nuk është iniciativa personale në Zimbash. Atë i kanë thënë Amerikanët dhe a i zbatoj atë që i kanë thënë Amerikanët. Në qovë se në Zimbasha, do të referon të felim në vetë, i bazën e këtyre 4 momenteve, unë mund të bëja ndojnë përjashtim, por duke përdorur një element dhe një detaj këtu të marrë me fiskatore, një element këtej, pasaj përmënd edhe fjallën kula, edhe atë kula, të anë asjene, për qëfar e kishte, ku e kishte, nuk e kalon do dhe nuk mi afton kjo zonja Karabina që tha Zotin Basha dje dhe mëshi me 3.000 apo 4.000 veta sa ishin dje në palatë e sport. Aqin mëshe dhe unë zonja Karabina. Shokët e mi i bëja aqurë në kush i palasporti e them këta janë antarë të Partisë Demokratike. Por ne të gjithë e tim se qëfar ishin ata aty, dhe me rëndësishme ata 11 deputet, por në fakt 7 janë, ku janë, ku i ke, përveç Zotit Ali Behaj që flet, ka folur, apo ka mbajtur një pjesë të gjithë peshës, ku janë, në fakt ata ishin ata deputet që janë, ku janë ata deputet, Zotit Gjafukur, po Zotit Gjafukur, po ti je një zëdhënëse dhe nuk je deputete e Partisë Demokratike. Edhe aq ti ke bërë më shumë se sa të takon për të bërë. Po deputet që fshirë aty dhe thjesht i thonë Zotë Basha që unë jam edhe unë dhe kaq, dhe qëfa kemi sot një grupë parlamentar të ndarë në tre grupe. Kaq ka Partia e Folklore, kaq e Zotit Bari dhe kaq e Zotit Basha. Pra, po të përja në tre grupe. Zoti Gjafukur, ju pa tjetër duhet të jeni kritik dhe duhet të jeni të vëmëndshëm dhe shumë mirë që për gjëra që nuk shkojnë mirë, por më vjen keq që nuk mund të jeni dot nihilist, sepse po mohoni gjithçka. Aty në atë sallë dje kanë qenë demokrat, ato që besojnë tek vlerat, që besojnë ke një parti demokratike ndryshe dhe që është imediate për ndryshim në këtë vend. 105.000 vota të demokratëve në zgjedhjet 14 maj. Pra, Partia Demokratike ka mbështetës, Partia Demokratike do ketë akoma më shumë mbështetës, se për arsye të grupit foltores, apo dhe të paqartësisë që ka ndodhur nga vetë drejtues lartë të Partisë Demokratike, janë refuzuar votat. Por, unë jam e bindur që demokratët tashmë me këtë rrugëtim të Partisë Demokratike, që ka nisur që me zgjedhjen e kryetarit, dhe në këto ditë ku do të përfundoj dhe gjithë reformatimi me strukturat të reja, me njërës të ri që kanë marë përsi për këtë përgjësi, Partia Demokratike do këthejt në alternativë
nuk ka rrug tjetër. Mbështetje ndërkombëtare, kemi... Me 100.000 vota do kthehen në alternativ? Okay. Si? Me 100.000 vota thotë që Foku do kthehen në alternativ? Me 100.000 vota në zgjedhjet e 14 majit. Okay. Sigurisht, në krah do të kemi partnerët dhe aleatët, sigurisht pa drejtsin, ne nuk mund të ecim dot përpara se kemi, kemi 33 vite, kemi 33 vite që është ndërtuar një kulturë e pandërshkueshmërisë dhe pasojat e cilës ne po i vuajmë sot.